kažemo ti sekretin, se ne sekretin. Jo, apsolutisht. Ishte tepër sekret. Po punonin me mjete primitive, si mund ta thosh, nuk kishte mekanizim. Po thuaj se me kra. Në gjithë teritorin e Shqipërisë pati 80 të vrarë në për tuneli. Kur kam hyrë në navil brenda, kam gjelur një habitur se nuk kisha parë të tilla pajisje brenda. Moderne. Punëtorët që vinin këtu ishin të tërë të zgjedhur nga ai sistem. Pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik në 1961-shin, Enver Hoxha në vitet pasuese nisi të projektonte fortifikimin e plot të vendit. Paranoja për një sulm masiv ushtarak i dha jetë një projekti që mbolli gjithkund bunkere, tunele të nëndeshëm me një kosto të frikshme për një vend të vogël e të izoluar, siç ishte Shqipëria. Për shkak të pozicionit gjeografik dhe relievit të thyer malor, Skrapari u vendos të kthehej në kryeqytetin e vendit në rast lufte. U zgjodh Skrapari se Skrapari ishte më lart të gjitha të Kijave, domethënë, me afrim, sepse me prishjen me ish Bashkimin Sovjetik, atë frika ishte e madhe. Në më pak se një vit, e gjithë zona u rrethua nga një zinxhir fortifikimesh dhe objekte strategjike, mes të cilve njëri kishte rëndësinë më të madhe. Ky objekt i fundit jo pa qëllim ishte më kryesori. Në të do të vendosej vet Enver Hoxha dhe krerët më të lartë të Partisë Komuniste. Ai përfshinte ndërtimin e një grupi vilash në brëndësitë e një mali, me të gjitha kushtet e nevojshme dhe siguri maksimale. Sigurisht, në atë kohë gjithçka u realizua në mënyrë të fshehtë. Ne do ta rizbulojmë. Çfarë ishte në të vërtetë ky vend? Objekti më i rëndësishëm, ku do të strehoi vetëm Veroxha, në rastin e një sulmi ushtarak të papritur ndaj Shqipërisë, u ndërtua rreth 22 kilometra nga qyteti Çorovodës, në një vend që banorët e njohin me emrin Krorës. Veçti në këtë strukturë, do të vendosej gjithë shtabi i luftës, i cili sipas projektit do drejtonte nga thellësitë e maleve ofensivën e ushtrisë shqiptare. Qartazi vendi asa kohe është zgjedhur me kujdes nga ekspertët më të mirë të ushtrisë. Edhe rruga dredhon në formë të tillë që t'i jap sa më shumë siguri automjeteve që kalojnë drejt bazës për të mos u goditur nga ajri. Ajo hyn në thellësi mes vargmalit Tomor, Ramie, Zaloshnje. Pikërisht këtu u ndërtua vila sekrete, ku do të strehohej Enver Hoxha dhe krerët e tjerë komunistë. Kjo pjesë ka qenë e ndërtuar, kanë qenë vilat që duken nga një gërmadh, që i janë ndërtuar para vitit 70. Kurse tunirit që kemi në krah, kemi ndërtuar mbas 70-s, 80-n deri në vitin 90. Punëtorët që vinin këtu ishin të tërë të zgjedhur nga ai sistem. Kalonin në filtrat e degës punëve të brendshme nëpërmjet Ministrisë punëve të brendshme. Dega e brendshme i jepte emrat ministrisë, ai i jepte okejn. Që vinin punëtorët të zgjedhur.
Jo, absolutisht. Ishte tepër sekret dhe pandaj ishin tërë njerëzit e zgjedhur, sepse nuk duhet të jepim sekrete sa punohet, sa tunele janë, sa vila janë. E kishim ndaluar që të tërgomi. E para hyrje e parë ka qenë Enver Hoxhës. E dyta ka qenë Mehmet, e treta ka qenë Kadria Zbiut. Unë kam ardhur në 76 këtu, edhe kam vazhduar dhe 93. Ne vashim direkt në Ministri e Brendshme. Ata i kundëllonën. Inxhinjerat e Ministrisë Brendshme. Tër dimnim ne punomim këtu, në vagon. Tër beharim betonomim edhe të shpomim prapë. Unë në atë kohë kam qenë në Ministrinë e Brendshme dhe në Shkollën e Bashkuar. Edhe kam punuar në teren, kudo kam punuar. Edhe ande kam qenë, në këta fshatra. Skrapari ishte mirëndësishëm për këtë gjë, se ishte pëthuajse edhe në mes dhe i rrethuar nga të katan me ashtu do vetë. Po u banë investime, gjitha të investime që u bëmë, u hapën gjitha të tunele. Si pas dokumentave, fillimisht janë realizuar ndërtimet mbi toksore të vilave të Udheqes, ku ajo kryesore në qendër, i përkiste Enver Hoxhës. Vetë shti, Mehmet Sheut e Kadria Zbiut, këtu do të vendosej edhe Beqir Balluku, por pas arestimit të tij dhe pushkatimit, në vitin 1975, ajo mbeti bosh. Në rast lufte, vendin e tij këtu mendohet se do ta zinte Hysni Kapo. Për rreth kishte edhe ndërtime të tjera, përfshirë kapanonet për ushtrin, furbuke, lavanderi, e një sër objektesh ndihmëse të ushtrisë. Po këtu, u ndërtuan edhe tunelet sekrete, që shtrihen për gjatë të gjithë zonës. Pikërisht ky ishte vendi ku ekspertët vendosën të ngrinin vilat e krerëve komunist. Sot gjithçka është në rënoi, por tunelet ende përshkojnë malin në brëndësi të cilit ndodhen ndërtimet. Ajo që bie në sy është mbrojtja natyrore që ka ky vend, por edhe ndërtesat e shumta me karakter ushtarak përgjatë të gjithë rrugës që ne përshkruam për të ardhur këtu. Tani na mbetet vetë se të shohim çfarë fshihet për te tyre. Është hyrja e Enver Hoxhës, ku kam hyrë në navil brenda, kam gjelur një habitur, se nuk kisha parë të tilla pajisje brenda. Moderne, me dy banjo, me dusha, dhe vilat e tjera janë në kran mbrapa meje, ka qenë vile me Mehmet, moderne dhe të njëjtët pajisje, me dy banjo, dhe vila tjetër e Kadria Zbiut. Edhe kjo moderne të njëjtën. Poshtë kanë qenë tre pajisjet kaldaja për ngrojen e vilës, motorët që në qovë se do fikëshin dritat, ndizëshin në katën e parë, ka qenë dhe gjitha ende guzhinës, ka patur mjellë, ka patur kështiva mishi, deri, viqi. Nuk vynde asë një përvesh atyre. Brenda, në vilë. Aje ishte sekreti, mos t'i shikonin brenda se që kishte. Nuk t'linde njeri. Unë në vilët brenda kam hyrë që në 80-ën kam bërë cali parime brenda. Me erdi dhe në që përposh që lejohet të futet, më dhanë një fletë për të hyrë brenda. Në këto apartamente të ndara në form vilash, siç edhe identifikoheshin, do të qëndroni sigurisht edhe familjet e tyre. Në brëndësi mund të hynin një numër
shumë i kufizuar personash, mes të cilve edhe shoqëruesi ynë i sotëm, Seit Jonuzi, që në këtë vend ka punuar për plot 17 vjet. Nga pohimet e tij, kuptohet qartasi se këto vile, pavarësisht se do të përdoreshin në rast lufte, ishin luksoze dhe të mobiluara shumë ndryshe nga shtëpitë në Shqipërinë e kohës. Edhe kur hyra, më thanë, çdo shikosh brenda, nuk do të tregosh gjë. Edhe kur dola, po prapë të njëjtën. Fotografi të kohës nuk ka, sepse ato natyrshëm ishin të ndaluara. Hapësira e këtyre vilave me dy kate është mbi 100 metër katror, dhe pavarësisht se ishin të ngjitura nga ana strukturore me njëra tjetrën, funksiononin si të ndara. Në qoftë se situata bësh keq, udhëheqja që ishte brenda këtu, futesh në katën e parë, edhe në katë i parë, është tuneli në te dhe futesh direkt në tunelin në shkem. Dilat benë për vetën e tyre këta, në qoftë se do t'ikni nga Tirana, do vinin ato vilat, do merrin edhe familjet. Kishin një për familjet, një ishte për vetë komandën e madhe. Kishin të gjitha llojet e armëve, në lidhje, topografia, për shemb artileria. Tëra këto kishin zyra, kishin aparatura, shumë të shtrenta. Hyrja për në pjesën e nëndeshme ishte e njëjtë për krerët komunistë. Ata duhet kalonin përmes një korridori të gjatë, i cili i drejtonte për në tunele. Kjo pjesë ishte ndërtuar vetëm për ta dhe njerëzit e ngushtë që do të shërbenin gjatë periudhës së qëndrimit në brendësinë e tyre. Siguria ishte maksimale dhe pavarësisht shkatrimit, ajo është lehtësisht e dallueshme edhe sot. Kjo është dera e katërt e sigurisë tunelit. Kjo është dhoma e filtrave. Se ka disa dhoma filtra për pastrimin e ajrit. Pra katër dyer i shërbenin sigurisë të tunelit, ku do të qëndron të udhëqja, në ndërkohë që dhoma të posaçme janë ato të aparaturave që do të filtronin ajrin, por edhe ujin. Në apsirat posaçme ndodhej lavanderia, dushe për punojësit dhe zyrat e rëndësishme të ndërlidhjes që do të ruanin komunikimin me jashtë edhe në rastet e izolimit të plot në këtë vend. To janë apartamentet si që ishin vilat jashtë për rast lufte, që futë që imë brenda këtu ata. Këtu ishin, po thimi, 4 apartamenta. Këtu ishin 4 apartamenta për udhëheqësin. Katër dhoma çdo vilë. Të hyrë komplet me gjithë fëmijë brenda. Tuneli më i madh që u ndërtua aty që ishte vend komanda, ishte si një qytet e vogël, domethënë një qytet e vogël. Kishte zyrat, kishte zyrat dhe gjitha aparaturat e ndryshme. Shpenzimi më ishim shumë të mëdhaja, sepse edhe gjatë hapjes të këtëri tunelet e hapër kollaj, por suall nga Suedia makina, vajtën inxhinjerët tonë, u specializuan, u bënë gjithë këto shpërzime, një popull ka që vogël, nuk mund t'i përbalon. Që çfarë do luftë ishte, nuk mund t'i përbalon të dost ekonomia tonë gjithë atë. Mirë, pa ato a i bënë. Hapsirat ku do të qëndron të udhëqja komuniste, janë në pjesën qëndrore të tunelit, të ndara nga njëra tjetra, dhe të projektuara për të patur të gjitha kushtet dhe komoditetet e nevojshme. Planimetria e tyre ishte 3+1, dhe pavarësisht shkatrimit të sotëm, asa kohë mobilimi i tyre do të bëhej me pajisjet më të mira të kohës.
Vështirë ka qenë, të tërë me krah kemi bërë, me betone, me nxirje materiali në jashtë, me vagona, që nxirim për jashtë. Po mirë, një pyetje që bëjnë njerëzit natyrshëm, kur e shohin, sa të sigurta ishin këta? Sigurta janë ato se ato janë hedhur një hark i parë, mbas harkut parë është bërë izolimi, mbas izolimit është hedhur harku dytë, dhe u kompletuan dhoma pas. Pavarësisht dëmtimeve të shumta që kanë pësuar këto tunele, askund nuk dallohen shenja lagështie, çka tregon se punimet kanë qenë cilësore, si pasojë e një investimi kolosal. Kjo ishte parashikuar për sallë mbledhje. Këtu ishte mirëmbajtja, udhëheqësja që rrinte brenda, ndërlidhja, qytet brenda malit. Tunelet dëgzojnë dëndur në dhoma të shumta që pasojnë njëra tjetrën, aq sa është e lehtë edhe të humbësh. Këto tunele u ndërtuan për t'i përballë sulmeve atomike. Sipas të dhënave, energjia elektrike këtu në brendësi sigurohej nga tre burime të ndryshme, po kështu edhe uji nga dy të tilla. Siguria ishte maksimale, po flasim për një investim me kosto marramëndse, vlera e të cilit edhe sot ende nuk njihet. Por le të shohim më në detaje strukturën e këtyre tuneleve. Tunelet kanë formuje dhe shtrihen për të paktën 200 apo 250 metra, ndoshta edhe më shumë në thellësinë e malit. Veç dyerve të sigurisë, në brendësi u ndërtuan kthina të fshehta, ku do të qëndronin ushtar të armatosur dhe të gatshëm për t'ju përgjigjur çdo lloj situate. Energjia elektrike, si burim kryesor, kishte rrjetin kombëtar, por nëse ai dëmtohej, atëherë ishte e gatshme një lidhje e dytë me hidrocentralin e Bogovës, jo larg nga këtej. Nëse edhe ky psonte dëmtime të çdo lloji, atëherë vjen në punë burimi i tretë i energjisë, që përbëhej nga gjeneratorët e vendosur në njërin nga tunelet ndihmëse që ndodhej në krah të atij kryesor. Ky është vetëm tuneli kryesor, por kishte edhe të tjerë, të gjithë në funksion të tij, pra të udhëqes komuniste. Ky tunel quhet tuneli G8 dhe ky shërbente për të mbajtur pajisjet për energji elektrike për vilat dhe vetveten. Pra siguronte energjinë elektrike për të gjithë? Me rrjetin për të gjithë të objektin dhe me rrjetin energjisë që vinte nga Bogova, dhe në qofë se do të nërpritish Bogova, këtu ishë brenda, si që do të ashojme vonë, janë motorat dizel. Binte rjeti, ata takoheshin vetë.
Tani, kjo këtu është quhet valvul sigurimi. Besh projekti e kishte që në qofë se këtu do benin shpërthimet, bombat, në presion një shpërthimit të mbyllëshin automatikisht. Dhe kur mbyllësh kjo automatikisht, fillon të sistemi vendilimit të ajrit të pasër brenda. Ajo ka që është valvul, edhe ajo, po është për të nxjerë ajrin. Kurse ajo lartë është gazrat e motorave diesel që ishin. Kjo ka qenë porta kryesore. Gjithmonë portat beshin në formë harku, për arsye që po ta godiste preda rrëshqiste. Tani ajo ka qenë dera kryesore që e hapëm hymë brenda në koridor. Kjo ka qenë dera e dytë. Edhe kjo ka qenë me betonar, me epo e kanë shkatruar. Edhe tuneli G8, i parashikuar për pjesën ndimse të tunelit kryesor, ku qëndron të udhëqja, kishte disa dyer që i garantonin sigurin. Sot brenda ti nuk ka më asgjë, por këtu vendosën disa ndërpajisjet më moderne dhe të kushtueshme të asaj kohe. Tani kjo është një hapësirë e madhe këtu, sepse këtu brenda vendosin motorat. Për energjin vendosësh gabina, transmatorët e korendit gabina që qushin, dhe janë të tëra instalimet, po si që duket që janë shkatruar. Të tëra planimetit kanë qenë sekrete. Projektet i shikomim vetëm ne që zbatomim, dhe ne kishim porosit veçan që nuk tërgomim asë vendin ku punomim, a dhe asë qëfar punë e bemim. Sepse në ai sistem duan të ruan të sekretin e ti vendi këtu dhe të punimeve që besh. Ky tuneli vogël të nxirte në një hapësirë, ku ishin vendosur generatorë të tjerë shtes, që siguronin energjin. E thënë më thjesht, nga këtu mbaj gjalli gjithë sistemi i këti qytetit të vërtet në tokë në rast lufte. Tani kjo hapësira këtu, kja është me madhe, ka qenë motora diesel me naftë shumë të mëdhej, që do montojshin, pjesë vinim me pjesë ato që montojshin, për prodhimin energjisë elektrike. Tani këtu është prishur shdo gje, kjo është shkembje ekzistus, se e kam prishur. Edhe tavan nuk ka sepse e kam prishur, e kam marrë tullat punë e tyre. Investimin vetë Ministrie e Mbrojtjes që jep të lekët, sepse ne nuk e dim. Ne zbatomi projektet, planin e realizon dhe ndërmare ndërtimi që ne ishim të punësuar, dhe raportonin, po munges fondesh të nuk ka pasur asë njerë. Absolutisht, bile, tu ka pasur shumë fuqi punëtore, na më të mirët, djemë të rinjë, që edhe realizonin normat e dura. Po punonin me mjetet primitive, si mund të thosh, nuk kishin mekanizim, po thuaj se me kra. Në gjithë teritorin e Shqipëris, pati 80 të vrarë në për tuneli. Pse e vritëshin? Vritëshin sepse tuneli duhet suvatuat të biret tavan, kër i thomi në vetë. Ato ishin bashtu atë. Nuk dihet sa prej këtyre viktimave i përkasin tuneleve të skraparit. Edhe në këtë pikë, dokumentet e sakta mungojnë. Në dokumenta nuk gjendet një shifër e sakt dhe zyrtare se sa ka kushtuar i gjithë ky investim. Gjithçka qëndron e fshehtë. Padyshim dokumenta të tilla ndodhen në arkivat e Ministrisë së Mbrojtjes, por ende të pahapura për publikun. I çuditshëm është fakti se si ende edhe sot për objekte të tilla, tashmë të rënuara plotësisht e që nuk përbëjnë më sekret ushtarak, shumë dokumenta fshihen. Pse i mbanin të fshehtë? Pse ishin shfrytëzime të mëdha? Po pse ishte një gjë e kot, pa në jatë të thomë drejt. Ishte një gjë e kot. Pse ti nërtojnë e gjitha to? Një ushti ka që vogër do t'i përbalonje, do t'i përbalonje në ato si me ato arta. Në këtu, kishte një projekt që të dinte lartë nga ishte në marë. Për
të dalë na në qose blokojsh për jashta na lufta, dilte në tunel me shkallë, dilte në mes malit sipër, po nuk arritën ta bënin. E gjithë hapësira që rrethonte vilat, mbi dhe nën tokë, të Enver Hoxhës dhe udhëzve të tjerë komunist, është e rrethuar nga tunele të shumtë. Ata ishin të ndarë dhe funksiononin si të tillë, sigurisht me qëllimin kryesor për t'i garantuar sigurinë krerëve. Udhëzit ka qenë tuneli numër 1, që është i vilës. Teta ka qenë për motorët, në qo se pritëshin dritat ajrore, ndisëshin motorët vrenda. Ati e thonë gëtë teta, bas projekti. G4 ka qenë për dhe lidhjen, dy grykat bashkë. Të pishin, erdhën pajisje të tëra, pajisën të. G3 janë dy gryka lartë, ka qenë për ushtrin, kavanone. Kurse, janë ato përposhtë që thamë janë dy këtu, ato ishin për oficin. Të gjitha sektorë funksiononin mbi dhe nën tokë, janë shumë godina, që sot nuk dallohen më, për shkak se janë shkatruar duke ju marrë tullat, hekurin, pajisjet e gjithçka tjetër. Por si shta më parë, këto nuk ishin ndërtimet e vetme. Skrapari ishte menduar të funksiononte në rastin e një sulmi ushtarak si krye qyteti i luftës. Në bazë të këtij projekti u ndërtua gjithçka, një rrjet i vërtet nga ku do drejtohej lufta. Tunelet shumta, godinat rëndëshme e zyra sekrete, u realizuan gjithkund në Skrapar përmes investimeve të mëdha. Objektet e ndërtuara për Enver Hoxhën dhe të tjerët ishin vetëm një pjesë e projektit që e kthente Skraparin në kryeqytet të luftës. Në qoftë se, për shumë, bëshe një intervencion, ikin nga Tirana, këta do të shkonin. Ajo ishte, si të thuash, kupola, qendra e gjithë beprimeve të ushtrisë. Do më thëtë që atje jepin të gjitha komandat dhe urdhrat për beprim. Si pas planit të ushtarakve të kohës, fakti që Skrapari nuk ishte një infrastruktur rrugore të zhvilluar lidhse me zonat e tjera, konsideroi rëndësishëm për ta patur nën kontroll në rastin e një sulmi. Nga krahu tjetër, kjo ishte një zonë shumë e lidhur me luftën, e po kështu me një pozitë të mirë gjeografike. Këto ishin arsyet për të cilat krerët komunistë dhe ushtarakët vendosën të ngrinin në Skrapar një strukturë të vërtet për t'ju përgjigjur një lufte të mundshme. E për ta kuptuar këtë strukturë, duhet të kthehemi sërish në afërsitë të qendrës së qytetit të Çorovodës. Një hall kyçe e zinxhirit ishte edhe pushteti ekonomik, i cili duhej me do mos të ndodhej në këtë zonë sigurie. Pikërisht në hyrje të qytetit të Çorovodës, ndodhen tunelet e rëndësishëm ku ishte i vendosur thesari i shtetit. Njëra ishte për thesarin, edhe e thesarit kishte gjithë ato gjëra që çdo të jepte çdo sinjal sigurie të afroshe, që të hynin ishin dyert deri në 8 tonë. Ky është tuneli ku ruhej thesari i shtetit shqiptar. Gjatë gjithë periudhës së komunizmit, si të gjitha ndërtimet e tjera, edhe ky sigurisht ishte plotësisht i fshehtë. Deri në vitin 1993, thesari ka qenë i vendosur këtu nën kushte të rrepta sigurie, derisa më pas u zhvendos në Krap, ku ndodhi dhe historia e famshme e vjedhjes së tij. Elementët e sigurisë janë thuajse të njëjtë, përveç faktit se dhoma kryesore ku qëndronte i mbyllur Floriri ishte e vendosur në një nën kat brenda tunelit që sot është i pamundur të kalohet për shkak të nivelit të lartë të ujit që ndodhet në të. Ai funksiononte me një sistem të sofistikuar alarmi dhe dyert disa tonshe mund të hapeshin vetëm me kode të veçanta. Disa qindra metra më tej nga tunelet e thesarit
ndodhet godina e cila do të shërbente si arkiva qendrore e shtetit dhe komitetit qendror të Partisë së Punës. Ajo ruaj nga garda e Republikës dhe kishte një kapacitet të madh arkivimi nën parametra të lartë teknike dhe sigurie. Tunelet të tjerë u ngritën në Devri, edhe këto do të shërbenin si vend strehim i shtabit të përgjithshëm. Por nuk përfundon këtu. Të tilla u ndërtuan edhe në Pirogosh, ku ruheshin sasi të mëdha të municionit. Si koza e luftës, jo do na sulmonizë ekzistonte ajo. Edhe këto ndërtime të gjitha që u bën për ata. Në ndërkohë, në kryeqytetin e luftës nuk mungonte as shtypshkronja, ku llogaritej që gjatë sulmit ushtarak të shtypej gazeta Zëri i Popullit, e cila do të shpërndahej më pas në të gjithë vendin. Rezervat e shtetit në sasi shumë të mëdha, rreth 20.000 ton grur, u ngritën në larg tuneleve ushtarake. Pra siç kuptohet nga këto të dhëna, projekti ishte i detajuar dhe u realizua në të gjithë zonën e Skraparit, ku sot kanë mbetur më së shumti rënojat. Këto investime, tëra ishit ëndrat e nëmerorës. Veç kësaj, a ju i vravi të gjithë ata që i bënë ato, i nërtobi, ata generali. Fantazmet e një lufte hipotetike quan në shpenzimet të tila, në investimet të çmendura, në projekte që i kushtuan miliona dollar shqiptarve, për një armik që nuk erdhi ku. Investimet të tila të përafërta janë realizuar thuajse gjithkund në të gjithë territorin e vendit. Ende edhe sot, një pjesë të mirë të tyre nuk ku dihet se sa kanë kushtuar. Dokumentat janë zhdukur, të tjera që ndrojnë të mbyllura. Në ndërkohë këto struktura masivisht janë shkatruar, duke marrë me vete edhe mjaft të fsheta të sistemit të shkuar. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.